Sigurimi i shtëpisë apo biznesit tuaj është elbësor për të shmangur të papritura që mund të rënojnë financat tuaje. Sigurimet as nuk i parandalojnë, as nuk i stopojnë tërmetet. Sigurimet rikthejnë financiarisht në gjendje përpara tërmetit, që do të thotë se ato bëjnë të gjitha llojet e rimbursimeve nëse je i siguruar. Sigurimet nuk i parandalojnë zjarret, ato rikthejnë pronën tuaj në gjendjen përpara ti. Çmimi për sigurimin e pronës është i përballueshëm nga të gjitha shtresat e shoqërisë. Sigal Unica Grup Austria e ofron duke nisur nga 1 euro për metër katror.